Për zjedjet arshme, kjo institucion do t'jetë transformuar, dërsa 5 emrat e shumë përfolur në zjedjet e 30 qëshorit do të zëvëndsohen nga 12 të tjerë. E përbashkëta e për zjedhjë së antarve është ata do të propozohen nga partit politike. Këshëso do të funksionojnë në tre organet të ndara. Komisioni shtetërori zjedhjeve që drejton administratën e këshëzës, Komisioni regulatorë që do të miratoj aktet normative në fushën e zjedjeve dhe vendosë të regulat për zjedjet dhe Komisioni ankimimeve dhe sankcioneve që do të meret me shqyrtimin e ankimimeve administrative dhe vendosje në sankcioneve për shkelje të rizhjit zjedhor. Palet kanë rëndakor që krye komisioneri të jeti zjedhur i mazhorancës ndërsa nën komisioneri i partijës demokratike. Formule për zjedhjes është ajo e propuzuar nga opozita. Kuvendi do të zjedhë tre nga kandidatët, përfajsu e si opozitës kualifikon një dhe më pas me 84 vota, u vendit do të zjedh një nga dy emrat e ngelur. E pikër ishtë pika e fundit për sekton dhe rolin e opozitës parlamentare në këtë proces, pasi për të emruar, krye komisionerit do duhet të marrë pëlqimin e 84 lishvënzve, numër që nuk ja siguron do të vetë me majoranca. Por kush do të kjetë të drejtën të kandidoj për këtë post? Kanë të drejtën të kandidojnë ose të propozojnë për komisioner, shteta si të shqiptarë që vinë nga radhët e ishë funksionarve politikë, apo të kabineteve, ishë në nën të nivellit të lartë drejtues, ose të ish drejtuesve të organizatave jo fitim prurse me veprim tari në fushën e zjedjeve dhe të të drejtave të njëriut. Nën komisionerit do tjetë një emër i dal nga PD për, për një periud 4 vjeqare. Ajo së në këtë form, i dërguari i opozitës zjetë tre emra nga kandidatët. Deputetet e mazhorancës kualifikojnë një dhe kuvendi voton një nga dy emrat e mbetur. Kandidatët për të shënë antarë të Komisionit të Regulatorit dhe Ankimimeve kanë të njëtët kriterës i krye komisioneri, ndonë se nga partit ata nuk duhet të jenë antar aktiv i ndonjë partie politike. Ata do të, të përzidhen fillimisht duke dërguar dy emra opozita jashtë parlamentit. Tre të tjerë i caktojnë deputetët e, e mazhorancës. Lista me pesë emra më pas votohet në blok në kuvent. Përveç KQZ-s në draft janë përfshirë dhe çështjet e tjera si kuota gjinore, çështja e kolegjisë dhe gjyqësor dhe votimi jashtë vendit. Sa i përket kuotave gjinore, KQZ do të refuzojë listat e partive politike nëse nuk kanë 30% femra, dërsa për kolegjin zgjedhor gjyqësor PD është tërhequr pasi gjyqtarët do të zhjithen vetëm nëse kanë kaluar procesin e vetingut. Në këtë draft parashikohen dhe disa kufizime për qeverin. 4 muaj para zhjithjeve, qeveria nuk mund të marrë vendime favorizuese, si ulje taksash, rritje pensionesh e të tjerë. Shanset janë të pakto për të siguruar votën e emigrantve për zhjithje të ardhshme, por palet kanë të kurcuar që i gjithë procesit të organizohet dhe administrohet nga KCZ. Donë se janë parashtruar disa për ndryshimeve të bëra në kodë, Ky dokument nuk është për fundimtar. Report se ekspertët e kse trueze do të mblidhen sërish Pasi nuk janë reflektuar një sër çështje të tjera, si hetimi krimeve zgjedhore, financimi i partive politike, roli i policisë në zgjedhje e të tjerë. Gjithsesi, ky amendament së bashku me disa të tjerë të hartuar deri më tani, pritet të dorëzohet Komisionit Parlamentar të Zgjedhores, mandati i të cilit skadon të martën.